Përshëndetje miq, jemi në restorantin Sharri në Strash. Aty ku natyra bëhet art, në një vend në të cilën do t'ju pushoj truri dhe do ju relaksohet mendja. Panorama e bukur, ajri i pastër, këtu është diçka më ndryshe. Gjelbërim, hapësirë e madhe në teras, aty ku depërtojnë vetëm rrezet e diellit, restorant Sharri në Strash, një bukuri e rrallë natyrore. I rrethuar me malet e Sharrit, nën ombrellën e hijes, restoranti edhe brenda dukej perfekt. I ndërtuar me dru, një hapësirë e madhe, ku nuk kishte si të mungonte edhe furra gjigante që përgatitej mishi freskët dhe gjitha ushqimet gjithashtu me dru. Në tavolinën me pamje përrallore kishim biftek, mish në furrë, bri viçi të terur dhe mish edhi, këpurdha të fërguara, pleskavicë sharri, ajkë me speca djegës, pogaçe e nxehtë, sallatë mikse dhe djathë me erëza. Nëse keni kureshtje për rrugët, janë shumë të mira. Merre miqtë dhe familjen dhe ejani në restorantin më të mirë, Sharri.